Artan, përqëndruar pak tek pjesa e dukshme, pastaj për të kaluar tek ajo që nuk duket shumë, por që natyrisht forcat politike gjithmonë i shfrytëzojnë momente të tilla. Janë vetëm emigrant ata që janë rebeluar dhe po protestojnë, apo janë bashkuar edhe qytetarët francez pranë në këto protesta që ata po mbajnë? Kush po proteston atje kaq në mënyrë të dhunshme? Po leti marrin gjërat hap pas hapi. Në fakt, djaloshi 17 vjeçar i cili u vra, ishte një djal me origjinë nga Algjeria. Sigurisht ai ka lindur në Francë, nuk mund t'i quhet emigrant sepse ka lindur këtu, por origjina e tij është nga Algjeria dhe të parat që reaguan ishin të gjithë ata që ishin të prekur për sa i përkat përket këtij nacionaliteti të dytë. Edhe pse vërtet janë të lindur në Francë dhe mbajnë pasaportë franceze kështu, ata kanë dhe dy komsin, do të thënë të qenit të një kombi tjetër. Sigurisht, kjo është ana e dukshme e parë, me prekshmja. Por vjen dhe ana tjetër. Ata emigrant që kanë ardhur në Francë dhe që nuk arrin do të marrin dokumentat, kanë grumbulluar, kanë akumuluar një lloj mlefi, një lloj zemërimi, përse ne të mos jemi të barabartë me këta që janë këtu. Ose është edhe ana ekonomike. Sigurisht që ana ekonomike është shumë e prekshme. Dhe me qënë se janë vinë nga shtresa më të vërfra, thonë, jo vetëm në shynë solidariteti me vrasjen e këti 17 vjeçari, por edhe një loj hakmarë, ose gjenë rastin për të vjedhur, për të thyër dyqare, sepse... Pra, u përdor edhe vrasja e 17 vjeçarit edhe për të nxjerrë atë ndoshta inatin, mlefin e akumuluar prej kohësh të tyre, sepse dyqanet nuk mund të vidhen të kryesh një krim për një krim, për t'u hakmarë për një krim. Është argumenti me të cilën mbrohen të djathtët, ose edhe qeveria mbrohet pikërisht me këtë, dënojmë thonë dhunën, por s'ka pse të vidhen, s'ka pse të digjen. Imaginoni, janë shkatruar 120 bashki, janë djegur, jo shkatruar, por janë djegur, është prishur dokumentacioni 120 bashki. Ajo që nuk duron dot Macroni ose qeveria aktuale është prekja e simboleve kombëtare. Thot, dakord, juve kërkoni një përmirësim të gjendjes ekonomike, po çfarë faji ka bashkia? Juve tek bashkia do vini gjithmonë të kërkoni ndihmat sociale.